Mirëmëngjes, mirëserdha. Mirëmëngjes, mirësegjeta. Faleminderit. Edi Flori, sa fillove emisionin këtu, po bësh edhe ti super elegant si Matilda. Sa kam filluar këtu? Po, se ishte pak më mbushur, nuk e di. Ja po kalojmë me Flori të kam. Dhe unë po bëm xheloze tani se unë do të ngjëzore lidhet specifikisht këtu në RTS1 dhe mua në Mirëmëngjes Shqipëri dhe në prezencën time. Jo, është pak bërë njëri. Kur ta tha dhe Rezi, domethënë që unë jam shumë xheloze për pjesën e elegancës. Dua të jem vetëm unë. Okej, do të thonë është efekti i xhaketës, unë jam paqë që ndoshta kam qenë. A, di gjë duket pamja, nuk di gjë këtë bukur, kemi shumë kohë sot në dispozicion, kështu që fjala për ty. Faleminderit. Përshëndetje edhe për gjithë ju teleshikues që tashmë jeni pranë ekranit të televizionit publik shqiptar për të informuar dhe sot çfarë temperaturash do të ketë dhe si do të jenë kushtet atmosferike. Siç e kam theksuar, vijon të jetë i fuqishëm presioni lart atmosferik, por kemi rrymat ajrore më të ftohta kontinentale, të thata të cilat tashmë kanë sjellë një rënje të temperaturave. Por parashikohet gjatë fundjavës të kemi ndryshime, do të vijë një masë ajri më e paqëndrueshme, më e ftohtë dhe parashikohet të kemi ndryshime të ketë rreshtje shiu dhe pak kreshje bore, por ende jemi larg edhe sot vijon të ketë Shqipëria një motë të kthjellët, një pjesë të mirë të territorisë Shqipërisë, në jug lindje ka mjegull, por edhe zona e Kukës sot është rikthyer dhe të gjithë ata që udhëtojnë drejt zonave, drejt rrugës së Kombit, duhet të jenë të kujdesshëm pasi mjegulla do të jetë deri në orët e para të mëngjesit. Gjatë ditës do të kemi diell, por do të shtojmë vranësira, do të kemi vranësira të cilat do të jenë shtresore të larta mbi 2000 metra, mesatare deri të dendura në veri dhe në qendër, jugu do të mbetet më i kthjellët. Temperaturat kanë zbritur sot deri në 0 grad në zonën e Korçës, por edhe pjesa perëndimore, vlerat e mëngjesit janë rreth 10-11 grad. Dhe gjatë orëve të drekës, veriu mbetet më i ftohtë, nuk do t'i kalojnë sot 14-16 grad në pjesën e Kuksit, Peshkopis dhe zonë e Korçës, pjesa e Bregdetit dhe zona e Ulë do tjetë rreth 22-23 grad. Edhe Kosova vijon të ketë një motë të qëndrueshëm të thatë, por kanë zbritu temperatura sot në vlera negative, minus 1 grad në Prishtinë dhe në Mitrovicë, e ndërsa gjatë drekës do të ketë një rritje krasuar me ditën e djeshme, pasi do të ketë më tepër diell dhe do tjetë rreth 17 grad. Për ditën e nesërme, data 7 nëntor, ende pra si që theksoj nuk ka rreshtje shiu, mbetet kjo masa ajrore e thatë, por më e ftohtë, mëngjeset dhe mbrëmja do të jenë të ftohta, vranësira do të kemi më tepër, sërish do të shtohen, do të jenë deri në mesatare të përzira me mjegullën, por edhe me tymin dhe sigurisht të zona kryesisht të kryeqytetit dhe rrethinat e saj kanë dhe më tepër fenomenin e smogut. Temperaturat në të njëjtat nivele me një rritje të lehtë, por sërish mbeten pjesa me vlerë më të lartë rreth 23 gradë do të jetë zona e Bregdetit. Dielli është në gjatë ditës, por në mbrëmje dhe në mëngjes duhet të vishim pak më trash sepse tashmë jemi edhe pse kemi këtë thatësinë e theksuar, temperaturat tashmë janë në zbritje dhe kryesisht në zonat malore do të jenë në vlera poshtë zeros. Mirë, faleminderit Rezi për gjitha detajet që ke ndarë me ne. Ditën e mbarë. Faleminderit gjithashtu edhe për juve. Faleminderit Rezi. Faleminderit.